Ce vetăm ieșei, tămă dărgoș, tămă lunturoș, turez medite mene, mă tăvărte, zdom tămă cuptoș, șcurt kjo gjedo të thot, se ti moj vajz, tjetër ke në shpir, a gjithë shka mund të bëj, që t'në takosh, qoft edhe një dit, për një qas, që të më duash dua ju gjë, tjetër nuk kërkoj, për një qas, vetë vetëm pra harroje atëher, ti do më koptosh, për një qas, që të më duash dua ju gjë, tjetër nuk kërkoj, për një qas, vetë vetëm pra Vetëm pra harroje atëherë, ti do më kuptosh.